Shikues nderuar, mirëmëngjes, drejt për drejt në Fox News, ju njoh me shtypin e ditës. Fillimisht do të ndalemi te Gazeta Panorama dhe titujt e saj kryesor për ditën e shtunë. Në çdo qytet, pensionet, lista e dytë me emrat e përfituesve. Është ky titulli kryesor që hap sot faqen e parë të gazetës Panorama. Zbardhet lista e dytë e ISSH-s me emrat e pensionistëve që marrin shtesën deri në 5.000 lekë në muaj. Përfituesit në Tiranë dhe në çdo qytet, detajet i lexoni nëpërmjet faqeve 22 dhe 23 të gazetës Panorama. Vjoj më tej, zbardhet dosja e plotë e skandalit me policët në Durrës, si u mbrojti akuzuari për përdhunim. Hetimet për shpërdorim detyre nuk raportuan edhe ndërtimet pa leje. Shkrimi plot vijon në faqen 11. Ndalemi më tej me të tjera zhvillime të pasqyruara këto nëpërmjet gazetës Panorama për këtë ditë të shtunë të datës 11 janar. Balla gati për zgjedhje. Do zgjedhin asamblenë e re të Partisë Socialiste, zbardhen emrat e 711 delegantëve. Shkrimi plot në faqet 4 dhe 5. Vizita në Tiranë pas tërmetit, Turqia nis ndërtimin e 500 shtëpive. Shkrimi plot në faqen 2 dhe 3. Vrasja në Tiranë, krimi makabër i paralajmëruar, gruaja e kishte denoncuar vrasësin në komisariat. Shkrimi plot në faqen 8 dhe 9 bëhet fjalë për vrasjen nga ana e Kunatit të vajzës 35 vjeçare në Paskuqan. Shere hakmarrje mes Alketa Vesiu dhe Xhemi Sheut, Oriola Marashi histori të re me futbollistin. Në Panorama Plus do të mund të lexoni edhe të tjera detaje në faqe 13 deri në faqen 20. Më tej nëpërmjet opinionit të ditës, ju ftoj të lexoni Presidenca e OSB-s nga Shqipëria si projekti përfunduar nga Besnik Mustafaj në faqen 12. Nga Fitim Zekthi do të mund të lexoni gjithashtu një tjetër opinion të ditës nën titullin Çfarë sistemi zgjedhor duhet të zgjedh Partia Demokratike. Shkrimi plot vijon në faqen 12. Dhe kemi përfunduar këtu me gazetën Panorama. Ishin këto shkrimet kryesore të pasqyruara në faqen e saj të parë. Vjoj më tej me gazetën shqiptare. Kompensimi i pronave, ndahen 4 milion euro për 180 familje. Emrat, Agjencia e Trajtimit të Pronës i e parat për 4 këstet e para. Lëvrohet fondi për ish pronarët që kanë aplikuar për kompensim gjatë viteve 2016-2019. Pagesat e përshpejtuara, formula për të përfituar para të tjerëve. Shkrimi plot ndërkohë vijon në faqet 6 dhe 7. Më tej, Partia Demokratike, kryebashkiaku i Mallakastrës u dënua 3 vite burg në Greqi. Reagimi, nuk e dija. Qerim Ismailaj, letrat i shoh për herë të parë, s'jam arrestuar, kam udhëtuar shpesh në Greqi. Shkrimi plot në faqen 4. Vjoj më tej, heronjt nuk presin thirrje nga kombi nga Pano Halko. Shkrimi plot vjen në formën e opinionit të ditës në faqen 20. Dje në Deutsche Welle, në faqen 21 do të mund të lexoni. A është e rrezikuar siguria e Shqipërisë nga Irani? Do të vijoj më tej me të tjera shkrime nëpërmjet gazetës shqiptare. Mister 3 të vdekur, ISHP viktima e parë nga meningjiti, infeksion fatal, por nuk ka epidemi, në faqen 11. Më tej opozita, fatkeqësit natyrore Lulzim Basha në Itali, qeveria e re nuk do të jetë e papërgatitur. Vjoj me një tjetër shkrim, lista e plotë, zbardhen emrat e 880 infermierëve që do të kryejnë provimin e shtetit. Lexoni shkrimin e plotë në brendësit gazetës shqiptare. Masakron Kunatën me thik në sy të vajzës, krimi në Paskuqan, burri në burg, Enkeleda Çapoku kishte urdhër mbrojtje, nëna e viktimës, më goditi me lev, i preu gocës damarët e çau në fytyrë. Shkrimi plot në faqen 10. Solidariteti, Bashkimi Evropian mblidhet në shkurt në Tiranë, Rama, së shpejti vlerësimet e dëmeve të tërmetit në faqen 2. Dhe së fundmi në rubrikën Bluetooth do të mund të lexoni prapa skenat e sherrit me Xhemin, flet sërish Alketa Vesiu, ja e vërteta. Do të mund ta lexoni këtë shkrim në suplementin e gazetës shqiptare dhe kemi përfunduar këtu me këtë të përditshme, si edhe shkrimet e saj kryesore në faqen e parë.
Vjoj mëtej me gazetën Telegraf. E përditshmja Telegraf vjon sot me titullin kryesor: Raporti 650 zyrtar të përfshirë në krim. Impakti i ligjit për dekriminalizimin ishte edhe dorëheqja e 6 kryebashkiakëve dhe 5 deputetëve. Ndërkohë, këtyre largimeve pritet ushtohen të tjerë deputet, kryebashkiak, si edhe mbi 500 zyrtar të lartë dhe të mesëm në administratën publike dhe drejtësi. Mbi 200 këshilltar vendor të zgjedhur më 30 qershor do të bien në rrjetën e dekriminalizimit. Shkrimi plot në faqet 2 dhe 3. Vjoj mëtej profesor Dr. Arben Malaj, përgjegjësia për të shmangur një krizë të re globale mund të ndalë për shkallëzimin e konfliktit SHBA-Iran. Shkrimi plot në faqen 6. PD publikon dokumentin kryebashkiaku i Mallakastrës i dënuar në Greqi, prokuroria nis hetimet, gati dosja edhe për një bashkiak tjetër në faqen 2. Në faqet 2 dhe 3 do të mund të lexoni për gjakjen selite e Partisë Socialiste. Socialistëve u mungon demokracia e brendshme, zgjedhje të manipuluara, kaos dhe grushte në disa qarqe. Vjoj mëtej politika e ditës. Ilir Meta, mirënjohje Turqisë për ndihmën pas tërmetit. Doris Pak, mini Schengeni pa Kosovën, tradhtie Ramës. Blendi Klosi, më 14 janar Tirana do të pres samitin e turizmit. Aurel Bylukbashi, mirë se vjen zonja Juri, ambasadore Shteteve të Bashkuara. Shkrimet e plota i lexoni në brendësi të Telegraf. Do të vijojmë me të tjera zhvillimet pasqyruara këto në faqen e parë të gazetës Telegraf. Varfërohen shqiptarët, shtohen pasanikët. Vrojtimi për 2019 tregon se 53% e shqiptarëve u varfëruan dhe jetojnë me 17.000 lekë në muaj, ndërkohë që fusha, gjoka dhe 10 oligark përfitojnë 5 miliard euro me PPP-t. Ja lista, shkrimi plot në faqet 7 deri në faqen 9. 11 janar 1946 Shqipëria shpallet republik. Si u zbatuan procedurat për ndryshimin e regjimit nga monarki në Republikë Popullore, kush ishin përfaqësuesit e huaj dhe çfarë u tha për mbretin Zog. Përshëndetja e doktor Omer Nishanit dhe dorëzimi i mandateve. Shkrimi plot në faqen 10. Ndalemi së fundmi nëpërmjet Telegraf në opinion dhe koment. Kryetari komik i OSB-s nga profesor doktor Elmas Sherifi në faqen 3. Dhe së fundmi në faqen 5 do të mund të lexoni: Shqipëria nuk e meriton një kryeministër të tillë nga Kim Mehmeti. Kemi përfunduar këtu me Telegraf, ishin këto shkrimet kryesore në këtë të përgjithshme shqiptare, do të ndalemi mëtej me gazetën Sot. Gazeta Sot vijon me titullin kryesor: Plas në opozit, Basha përplaset me Sali Berishën e kryemadhin për zgjedhoren dhe flirtet me Ramën, kërkohet të nisin protestat më 20 shkurt. Ndërkohë debati për sistemin zgjedhor, alatët e PD-s, emergjencë është largimi i Ramës, nuk mund të rrezikojmë të shkojmë nga shiu në Breshër. Shkrimin e plotë e lexoni në brendësi të Sot. Hapet gara për kreun e byros së hetimit, zbardhen 12 kushtet bazë për kandidatët. Arben Kraja tregon rolin që do të ketë FBI. Shkrimi plot në faqen 6. Mëtej SHBA e vendosur për ngritjen e BKH-s, prokurorët dhe policët të bëhen pjesë e historisë. Shqipëria ndërkohë në hapat e fundit të zbatimit të reformës. Shkrimi plot vjen në faqen 7. Në faqen 9 do të mund të lexoni: Betejë për kushtetuesen, mazhoranca ndryshoi në minutat e fundit pyetjet për komisionin e Venecias. Ja drafti final që shkoi tek komisionerët. Në faqen 9 shkrimi i plot. Në faqen 8, Partia Socialiste hyn në zgjedhje, ndryshojnë krerët në disa qytete mes tensioneve e përplasjeve, gati lista e delegatëve për kongresin e 29 shkurtit. Lexoni ndërkohë detajet në brendësitë gazetës Sot. Vijoj me të tjera shkrime. PD nxjerr provat, akuza kreu të Bashkisë Mallakastër se është dënuar me 3 vite burg në Greqi. Prokuroria kërkon dorëzimin e shenjave të gishtave. Shkrimi plot në faqen 4. Mëtej SPAK gati listën e çështjeve që do të kalojnë në skaner, specialët hapin dosjen e Lallës dhe Padine Izet Haxhis ndaj Berishës për 23 vepra penale.
Prokuroria e posaçme ka tashmë gati listën e të gjitha çështjeve që do të jenë në kompetencë të tyre. Në dhjetor nisi procesi i transferimit të dosjeve nga Prokuroria e Krimeve të Rënda dhe Prokuroritë e Rretheve në SPAK. Shkrimi plot vijon në faqen 5. Rrëzimi i regjimit, zbardhen metodat që ndoqi CIA për infiltrimin e agjentëve në Shqipëri nga trajnimet e përgjimet e komunikimeve me radio. Shkrimi plot në faqet 12 dhe 13. ATP nxjerr listën e kompensimit me kërkesë të veçantë, janë 148 pronarët që do të përfitojnë 481 milion lek, emrat sipas qyteteve në faqen 10. Dhe ndalemi së fundmi në koment dhe analizë, pse kryebashkiakët, pse emigrant dhe pse socialist, nga Besi Bekteshi. Nga Ylli Meqe, po ku jebre si nuk na shkruajte dy fjalë për Kajo Karafilin. Dhe së fundmi, mbi administrimin e skemës së rimbursimit të TVSH-s, lexoni në faqet 16 dhe 17 të gazetës Sot. Kemi përfunduar këtu me këtë të përditshme shqiptare, do të ndalemi më tej në faqen e parë të gazetës Dita. E përditshmja Dita vjen sot ndërkohë me titullin kryesor: Kalimi i PPSH-s në PS. 3 telefonatat misterioze nga Tirana në Dites, përballja me Ramiz Alin në zyrën e tij. Kongresi i 10 i PPSH-s dhe si u konvertuan komunistët në socialist. Fjalimi Dritroa Gollit, roli i Xhelil Gjonit dhe deklarata e Ramizit në Kongres. Ja shok e kuptoni, besoj, me të tillë udhëheqës kam qenë detyruar të drejtoj unë. Refuzimi i Ismail Dheshit dhe si doli në krye të partisë Fatos Nano. Shkrimi plot në faqet 2 dhe 3. Infermierët 886 kandidatët që do të japin testin e licencës, testimi në faqen 18 detajet. Nga Bedri Islami do të mund të lexoni, deri kur do ta mbajmë mbi supe këtë klasë politike. Ndërkohë nëpërmjet gazetës Dita do të mund të lexoni gjithashtu si Rusia po e destabilizon NATO-n nga brenda. E shtuna e Janush Bugajskit në Dita. Ndërsa Moska kërkon të ndaj perëndimin dhe coptoj NATO-n, Washingtoni duhet të promovojë vetëvendosjen rajonale dhe etnike brenda Federatës Ruse. Shkrimi plot vjen në faqen 7. Shkencat e shoqërisë Objektiviteti dhe misioni i tyre nga Fatos Tarifa. Dhe së fundmi, aventura e çlirimit të kështjellës së Vlorës nga Mojkom Zeqo në faqen 16. Kemi përfunduar këtu me gazetën Dita, ishin këto shkrimet kryesore në të, vijoj më tej me Koha Jon. Gazeta Koha Jon vjen sot me titullin kryesor: Apel presidencës së OSBE-s, zgjidhni krizën në Shqipëri. Shqiptarët po i drejtohen Ramës në OSBE që të na shpëtojë nga Edi si kryeministër. Përpara se kryeministri Edi Rama të zgjidh konfliktin në Ukrainë, të vendosë dialogun SBA-Iran, të mësojë vendet evropiane se si bëhen zgjedhjet, të reagojë fort për korrupsionin në vendet problematike dhe të godas ashpër regjimet që cënojnë lirinë e medjave, është mirë të hedhë syt nga Tirana dhe të shmang për plasjen e fortë politike dhe sociale, ku prej një viti mazhoranca ka për të lartë të gjitha pushtetet. Shkrimi plot vjen në faqen 3. Ndërkohë shohim të tjera shkrime nëpërmjet Koha Jon. Doris Pak tradhti nëse Rama e pranon mini Schengenin pa Kosovën. Në foto, kryetarja e Forumit të Gruas Partive Popullore Europiane, pra zonja Doris Pak. Mëtej dokumenti, kryebashkiaku i Mallakastrës rezultoni dënuar me 3 vjet burg në Greqi, në faqen 2 shkrimi i plot. Kreu i shtetit, presidenti takon ministrin turk, mirënjohje për ndihmën pas tërmetit të 26 nëntorit. Në faqen 16 shkrimi i plot, ndërkohë zbatimi i eurokodeve, sismologës Shqipëria të nxjerr mësime nga tërmeti. Ish deputetja Kedi Mehmetaj, LSI qëndrim të qartë për sistemin zgjedhor, opozita do të dalë me propozimet e saj. Mëtej investimet e huaja, Lulzim Basha, platforma e PD-s për ekonominë lufton korrupsionin, në faqen 4. Vjoj me të tjera shkrime në brendësi të Koha Jon. Kreu i LZHK-s flet Dashamir Shej, zgjedhje të parakoshme në pranverë edhe me këtë sistem, në faqen 6. Flet nënkryetari i LSI-s Petrit Vasili, Parlamenti i betimit të Lanës përmbyt Venecian me gënjeshtra, në faqen 6.
Së fundmi, ndeshja e bamirësisë, Italia e Debiazit fiton turneun mund në finale me autogol Greqin. Analizë për krizën Shqipëri-Iran nga Lisen Bashkurti në faqen 7. Kemi përfunduar këtu me koajon, ishin këto shkrimet kryesore në këtë të përditshme shqiptare, vijojmë mëtej me faqen e parë të gazetës Tema. E përditshmja Tema vijon sot me titullin kryesor: Një analizë nga Lisen Bashkurti për krizën Shqipëri-Iran. Mëtej zbutet Emmanuel Macron, Franca gati t'i thot po Shqipërisë e Maqedonisë në faqen 5. Jo vetëm ndërtimet pa leje, policët mbyllën syt edhe për përdhunimet në faqen 6. Mëtej nga Merobaza, ata që prisnin të funksiononte vetvrasja si fitore, shkrimi plot në faqen 8. Nga Lorenz Vangeli, Han e Shan e Han Bagdad apo ku Tirana e ku Teherani në faqen 8. Nga Ilir Yzeiri do të mund të lexoni shkrimin me titull Më në fund viti 2020 i ftohtë, indiferent dhe tallës në faqen 9. Skandali, dritan Dajti del si VIP për të rregulluar dhëmbët në blok, policët e shoqërojnë si bodyguard në faqe 6 dhe 7. Dokumenti kur Flamur Noka i kërkonte llogari Edi Ramës në parlament për mujahedinët në faqen 3. Së fundmi në faqet 10 dhe 11 do të mund të lexoni akuza e Enverit në pleniumin e 13 tetorit 82. Jap se ti Kadri me sovjetikët dhe Mehmetin krijuat komplotin e Temesekos. Dhe kemi përfunduar këtu me gazetën Tema, ishin këto shkrimet kryesore në faqen e parë të saj, ndalemi mëtej me gazetën Mapo. E përditshmja Mapo vijon me titullin kryesor: Çdo të sjell 2020-a e para janë zgjedhjet. Kemi lënë pas një vit traumatik në aspektin e krizave të shumanshme, një vit që nuk e kurseu vendin ton as me goditje katastrofike siç ishte tërmeti i fundit i nëntorit. Ndërkohë që kemi hyrë në vitin 2020, një nga gjërat e vështira që mund të bëhet është parashikimi. Si do të jetë ky mot, kjo kohë e re për Shqipërinë? A do të ketë zgjedhje të krizës politike? Si do të shkojë ekonomia, po me integrimin çfarë pritet të ndodhë? Shkrimin e plot e lexoni në brendësi të faqeve 3 dhe 5 nëpërmjet gazetës Mapo. Vjojmë me disa tituj të tjerë kryesor në këtë të përditshme. Profil, Harry dhe Meghan aratisja $100 milion e mbretërorëve. Komentet në media reagon e prekur motra e Sajmir Jakut, paqe njerëz, paqe. Bëhet fjalë për vrasjet në Rëshen, shkrimi plot në faqen 7. Në rubrikën Mapo letrare do të mund të lexoni Të krijosh ball pasqyrës me një sfinks në sfond. Një grua kre flokët në mesnat, poezi nga Danila Xhani. Dhe së fundmi opinioni ditës, kriza SBA-Iran në 800 fjalë. Kemi përfunduar këtu me gazetën Mapo, ishin këto shkrimet kryesore në faqen e saj të parë, vjojmë mëtej me të përditshmen Standard. Gazeta Standard vijon sot me titullin kryesor Zbulohen dokumentet. Prokuroria nis setimet pas Pjetrit, Babanit dhe Kajmakut, PD, kryebashkiaku i Mallakastrës, i dënuar me 3 vite burg në Greqi, shkrimi plot në faqen 5. Intervist me ish Ministrin e Financave Arben Malaj, Rama, lideri i palindur demokratikisht i rilindjes, mentaliteti qeverisës bolshevik na largon nga Evropa. Shkrimi plot vijon në brendësi të Standard. Krimi në Paskuqan, Kunati vret Kunatën në sy të vajzës dhe të nënës, dyshoja se po e tradhtonte vllajën, në faqen 7 detajet. Në faqen 3 ish deputetja e Parlamentit Evropian Doris Pack, nëse Rama pranon mini Schengenin, pa Kosovën do të bënte tradhti. Në faqen 4 Basha në Itali, platforma për ekonominë lufton korrupsionin dhe krijon lehtësi fiskale. Në faqen 8 tërmeti tragjik, ekspert dhe akademik nga rajoni, duhet hartë re sismike dhe eurokode. 3 të vdekur në 24 orë, ISHP, efektivi i policisë kishte meningjit, për të tjerët priten analizat. Shkrimi plot në faqen 13. Ndërkohë nëpërmjet Standard do të mund të lexoni gjithashtu njoftimi i ATP-s, lista e pronarëve që kompensohen me 4 milion euro për pronat e tyre, zbardhen emrat në faqen 10.
Tërmeti 26 nëntorit, meta pret të rinj që ndihmuan të prekurit, aktivizimi vullnetar, vlerë shtuar për shoqërinë. Në alarm shpopullimi, në Gjirokastër dhe Vlorë kanë ikur mbi 50% e popullsisë, shkak emigrimi dhe lëvizjet e brendshme. Në faqen 12 shkrimi i plot. Dhe kemi përfunduar këtu me Standard, ishin këto shkrimet kryesore në këtë të përditshme, ndalemi më tej në gazetën Liberale. Nga kriza lokale në krizat globale, tingëllon paradoksale që Shqipëria merr presidencën e radhës së OSBE-s që në ADN-n e saj ka ndërmjetësimin dhe bashkëpunimin në rrafsh ndërkombëtar, ndërsa në planin lokal prej një viti nuk ka dritë dialogu mes kryeministrit Rama dhe liderit të opozitës Basha. Sfidat e drejtimit një vjeçar dhe pesha e lehtë e shqiptarëve përballë krizës 6 vjeçare ruso-ukrainase. Shkrimi plot në faqet 4 dhe 5. Mëtej nëpërmjet gazetës Liberale do të mund të lexoni editorialin Një vit enigmatik ose ç'të jetë shkruar nga Preç Zogaj. Spektakël për 80 vjetorin e Pëllum Kullës, kulla i humorit shqiptar. Kemi përfunduar këtu me gazetën Liberale dhe shkrimet e saj kryesore, vijojmë më tej dhe së fundmi me zhvillimet sportive nëpërmjet Panorama Sport. Skandali, Laçi luftëtari ka dyshime për trukim. Lojtari pretendon 8 rroga të papaguara, kreu i klubit, marrëveshje parandeshjes së 14 vjetorit, ja çfarë i premtoi Laska. Presidenti i Gjirokastritëve, fakte tronditse për çështjen Rapo Padi në UEFA. Shkrimi plot në faqet 8 dhe 9. Mëtej Inter Atalanta, Conte, kampion dimri, nuk më mjafton, dua titullin. Shohim mëtej të tjera shkrime nëpërmjet Panorama Sport. Spektakël për bamirësi, Duka i jep trofeun Debiazit, Shqipëria e bëri të fitojë. Kuqezinjt përloten në zonat e tërmetit, por shiten vetëm 6100 bileta. Iglitare, duhet një kombëtare veteranësh, stadiumi i pambaruar. Flet Lila, ata që mbetën jashtë janë idhujt e mi, ndihem 3 cm më i gjatë. Shkrimi plot vjon në faqet 2 dhe 4. Kuksi bind në Turqi, humbet Partizani, kampionët zgjohen vetëm në pjesën e dytë, Abazaj supergol për barazimin. Shkrimi plot në faqet 6 deri në faqen 10. Mëtej nga Seria A do të mund të lexoni Milan, Pioli gradon Ibrën si ndihmës i marr këshilla. Nga Juventus, thojnë pa prerë dhe 3 kafe në fush, javeset e Sarrit në faqen 24. Nga Bayern i Minihut, përplasja vazhdon, Flick Salih Hamxhit nuk është trajner në faqen 20. Asnjë reagim, skandali në Koksh, Ministria hesht për abuzimet. Dhe së fundmi, intervista, Patushi, Tirana për titull, por s'ka lider. Dhe ishin këto zhvillimet kryesore nëpërmjet Panorama Sport, ngjarjet më të rëndësishme sportive, duke u ndalur më konkretisht edhe tek spektakli i ditës së mbrëmshme, sa i përket ndeshjes së bamirësisë në stadiumin Air Albania. Ndërkohë ne kemi përfunduar këtu edhe shtypin e ditës, ju falenderoj për vëmendjen, bashkë miru takofshim. Po robi shef, thot gati. E fus një kot. Dola me kablin këtu sa mua në këm. Po qa mos u bëha, man? E kam keq këtë kablin e kësaj, nuk e di, e kam kap në i vënd ta. Kam tërheq kur kam qonë.